Përtej kohës, quhet ekspozita e hapur së fundmi në galerin FAB me vepra të artistit Artan Peçini. Vepra që sjellin prej tij individualizmin, profesionalizmin, por edhe përjetimet e tij personale. Le të ndjekim menjëherë intervistën e realizuar me të nga profesora Bazhato, por edhe materialet e tjera të përgatitura. Është një peisazh i Durrësit. I vjetër, madje shumë i vjetër i Durrësit dhe një personazh që është pjesë e Durrësit, e vajzës nga Durrësi, e cila më vonë do bëhet nëna e artistit i cili na sjell sot art dhe art në FAB. Është Artan Peçini me një ekspozitë e cila pati dhe ka vëmendjen jo vetëm të medias, por edhe të publikut. Vetëm për faktin e thjesht, është shumë ekspozit personale në kuptimin ndjesisë vetë, frymëzimit vetë, që ka të bëjë me kujtimet e veta, me ndjesitë e veta, me frymëzimin e vetë, me atë që udhtim që ka bërë ai të një burri tashmë, të një artisti tashmë të formuar dhe me emër, si një skulptor, por papritmas në këtë ekspozitë e shohim si një piktor i cili padyshim bën një kthesë madhe në konceptin e pikturës realiste, por të pikturës së vërtetë. Dhe un kam përballë në këto momente sigurisht artistin, të cilin na bëri që të sillim ekipin ton këtu Art dhe Art në këtë sallë që vërtet bën një aktivitet të jashtëzakonshëm, por në këtë rast tani është edhe dekani i Fakultetit të Arteve që përbën një edhe kjo një aspekt tjetër të momentit dhe të cilin e kemi ardhur këtu. Tani mi se djeta në ekspozitën tënde dhe urime për këtë ekspozitë veçantë që i dhurove ardhasve të kryeqytetit. Faleminderit Abaz, faleminderit për vizitën tuaj dhe faleminderit për ndjeshmërinë që keni si program për gjithë aktivitetet artistike që zhvillohen përgjithsisht në Tiranë, por në veçantë në galerinë tonë FAB. Le të flasim për këtë ekspozitë që vërtet edhe nga opinioni publik, edhe nga opinioni medias, por edhe të kolegëve në përgjithësi kam kontraktuar me shumë prej tyre dhe kam parë që kanë pëlqyer atë ndjesi të cilën nuk e kanë parë në vepra të tjera. Do të thonë, duke theksuar pikrisht atë vërtetësinë e kësaj gjëje. Do të thonë, mbase nuk jam mësuar me artet moderne, me artet konceptuale, me lloj-lloj veprash, të cilat janë trende, janë si themi të pranuara dhe të gjithë përfshirë, por në këtë ekspozitë është një gjë krejt ndryshe. Është historia jote, kjo, udhëtimi yt i jetës tënde, i familjes tënde. Po, vëzhgimi juaj është shumë interesant. Në fakt, të gjithë vizitorët binë dakord në një përfundim, që është një ekspozitë shumë e drejtë për drejtë, shumë e hapur dhe shumë e sinqertë. Unë mendoj, besoj se edhe ju e ndani këtë opinionin tim, që një element i tillë është shumë i rëndësishëm krijimtari. Jetojmë në një kohë, siç e thatë vetë, që është shumë e komplikuar nga pikpamja e propozimeve artistike. Kështu që çdo kush nga ne bën përpjekje për të gjetur atë vendin e tij ose territorin e tij për të propozuar diçka. Absolutisht unë mendoj që një ekspozitë bëhet e mirë, bëhet e pranueshme ose bëhet interaktive kur njerëzit, vizitorët, konsumatorët e artit gjejnë pjesë nga historia e tyre në veprën e artit. Siç e thatë ju pak më parë që është një epokë thellësisht e komplikuar, por unë do ta ndaja, nisur edhe nga ekspozita ime, që është një epokë që jep shumë rëndësi në fakt një emocioni të veçantë. Është një epokë ku në postmodernitet temat, sidomos temat e vogla, ato rrëfimet e vogla, rrëfimet lokale, rajonale, familjare, natyrisht që kanë marrë një dimension tjetër. Kjo si duket vjen edhe nisur thjesht nga definicioni konceptuali postmodernitetit që temat e mëdha, megatemat, historitë e mëdha janë në krizë. Kështu që secili nga ne në mënyrë të natyrshme kthehet për të rrëfyer një histori personale. Shiko, kur fillove këtë cikël të pikturës, do të thënë nga arti i skulpturës, sigurisht jeni skulptor tashmë i jo të jetë i formuar me një personalitet
goxha të, si themi, të njohur në, në publik, me shumë vepra publike, të mdhaja, monumentale, dhe papritmas, ne të them drejtën, kur diskutonim bashkë, po bëj një ekspozitë pikture, thoja si do jetë si skulptur, do më thonë si në skulptur, apo do jetë si të krejtë ndryshe, dhe realiteti më rezulton që është komplet tjetër. Pra, kemi dy konceptet të ndryshme, shumë jetësor, shumë ndjesor, shumë i primzuar, ndërkohë që në skulptur je shumë i fort, shumë dinamik, shumë, si temi, më solid. Po, është, është e vërtet. Si duhet ka prek piktura ndjesin të ndë të brëndshme të edhe të ministrate? Është e vërtet, vëzhgimi që bën ju, unë vi nga i përvoje gjatë si skulptor, por si që din edhe ti nga historia, nga misia jonë personale, që piktura ka qenë gjithmonë një medium prezent krimtarin time, për vetë faktin që edhe jam eduku nga profesorët tanë të dikushme, që janë edhe skulptor dhe piktor. Aq më tepër që edhe mediumi qeramikës të jep këtë sensacion që të krijosh një miksim edhe të ngjyrës dhe të formës. Sikurse është edhe e ditur që për një periudhë gjatë unë jam marrë shumë me skulpturën, sidomos me skulpturën publike. Edhe për të qenë i sinqert, është një debat shumë interesant që vazhdon, është bërë, do të bëhet, dhe është mirë që edhe ju shpesh keni qenë protagonisti këtij debati, që ç'është skulptura publike. Edhe pse ajo që thot pak më parë kjo lloj veçantie. Unë personalisht nga provoja që kam, mendoj që skulptura publike është një art interaktiv që edhe vizitori është autor me ty. Pra për ta thënë në terma më thjesht, nuk është se je 100% i lirë në të shprehur të skulpturës publike. Skulptura publike ka një pritshmëri nga njerëzit dhe natyrisht ata janë bashkautor. Kërkojnë të tjetë dhe si tjetë. Po se është pjesë e tyre, do jetë pjesë e tyre, do jetoj nga mjedisi ku ato në primërin. Ajo që bën diferencë me këtë ekspozitë është pikërisht kjo që është një ekspozitë thellësisht personale, është një udhtim thellësisht personal në cilin ti fton vizitor, njerëz, miq, koleg që të ndjekin, por je edhe i hapur nëse edhe të refuzojnë. Pra është motamo një shprehje thelbësore të një shqetësimi thelbësor, pa dashur kësaj rradhe të tentosh që ta ndash me dojmos me njerëzit, ë? Është fare normale, është një emocion shumë personal. Dhe për këtë arsye them që piktura në këtë rast të jep një mundësi për të shprehur në këtë formë. Ndërkohë që skulptura, me atë që ja marr gjithashtu, pak më e vështirë, është më konvencionale, më simbolike dhe ka më pak komunikim. Skulptura duhet ta pranojmë gjithë që kërkon një kualifikim më të lartë për të komunikuar me të. Ndërkohë që piktura për vetë zhanrin, për vetë mundësinë që ka, për vetë thelbin e ngjyrës, komunikon më shumë. Pra ishte mediumi që më dha mundësi për të shprehur këtë lloj situate që ju e shikoni të ekspozuar në galeri. Më duket se kjo është një, si themi, një ditar vizual i jotë. Nuk e ke majtë në shënime, në blog, si që majtë ditar zakonisht, por ke majtë një ditar artistik. Sepse pas që e nisa këtë intervjisen për të ardhur të këty, njëmi pun që ka të bëjë me Durrësin. Unë e njoh familjen tënde, kanë qenë shumë të pasur në kohën e më përpara, dhe kanë pasur shumë objekte të cilat ti i ke vënë këto, i kanë ardhur nga kujtesa jote, tregimi nënës në këtë rast, i familje, i dajave, si ke, është një familje madhe, me motra, me vlezër. Kjo është, në fakt e vërteta, kjo është, dhe mua më vjen mirë që, jo vetëm ju, po shumë vizitore kanë marrë këtë lloj mesazhi. Ky është një rrëfim për familjen, fatmirësisht arti na jep mundësinë që të kemi këtë lloj bredhje në kohë, siç e ka edhe titulli për te kohës, pra ka një lloj retrospektive. Personazhet vinë tek Telajo, shfaqen dhe ikin, janë personazhe të afërt, familjar, por natyrisht janë dhe personazhe të krijuar nga rrëfimet e familjarëve. Pra në një farë mënyre në këtë rast koha funksionon si një skenë e madhe ku bashkohen shumë personazhe. Është e vërtetë ajo që rrëfimet e nënës nga fundi i jetës sa ishin shumë interesante dhe më kujtohet tu një shkrimtar i madh që thoshte që vepra ishte rreth me e mjaft që të mblidhe ajo. Sikur se shumë e vërtetë ajo vëzhgimi që bët, unë nga këndvështrimi im gjithmonë artin e kam parë jo vetëm si një aktivitet estetik, por edhe si një lloj hulumtimi antropologjik, që ti gjen histori, gjen ngjarje, lën dëshmi, sikur se një shkrimtar ose një historian lën dëshmi me shkrime. Një piktor, një skulptor lën dëshmi me ngjyrën, me formën, me kompozimin. Kështu që është fare normale që secili nga ne, përpos kualifikimit estetik, nivelit estetik, përpiqet që edhe të dëshmojë, të lejë dëshmi. Dhe kjo kam përshtypjen që është një ekspozitë që e ka këtë lloj funksioni. Sidomos salla, unë e quaj salla e nënës, salla. Shiko, e that vetë ju atë më bëri përshtypje disa personazhe që janë të qëndrueshëm, janë familjarë,
E pasaj disa që ikin, pra janë pjesë e asaj historie të një familje të madhe ku vlojnë njerëzit, lëvizjet, takimet. Si kanë mbetur këto? Si e rritur ti në këto kujtimet? Si që thatë edhe më përpara, që një pjesë e rëndësishme familjes sime vjen nga qyteti Durrësi, dhe po ta shikoni me kujdes në Bërtelaju, kushtohet, është gati një himn dhe për Durrësin e viteve 20 shekullit kaluar. Është ai Durrës që ne sot nuk e kemi, por që natyrshëm do të rezistoj në foto, në imazhe, po dhe në vepra arti. Pra një farë mënyrë është dhe një mision për ta rikthyer atë Durrës, për ta bërë të gjallë, për ta bërë pjesëmarrës me njerëzit, dhe arti e ka këtë lloj funksioni. Krahas Durrësit vjetër, natyrshëm vjen edhe këto copëzat e memorjes, sepse janë fragmente vizuale që kanë këtë fuqinë mnemotike që ty të kujton gjithmonë histori, ngjarje, personazhe, dhe nuk mungojnë këto ngjarje, këto personazhe, që siç e thash pak më parë, nuk është se janë gjithmonë prezente aty, shfaqen dhe zhduken. Natyrisht edhe nga këndvështrimi morfologjik i veprës, po ta vini re me kujdes, veprat përgjithsisht kanë një velatur, kanë një fis. Do të thënë nuk janë atë do të thojë, nuk janë të si themi të konstruktuar drejt për drejta, po kanë një velatur. Janë si edhe si vegime, vin kjo është pikërisht ajo që kam dashur të them që kjo është një vepër që sipas pozicionit tim të këndvështrimit të artit, është një vepër që bën pjesë tek ajo që quhet vepra e hapur, ose gesti i veprës hapur, në cilin edhe vizitori bëhet bashkautor, edhe vizitori shton pjesë, edhe vizitori merr pjesë. Siç e kanë thënë edhe mjaft miq koleg që tek shumë personazhe nga këta gjen personazhet e jetës tyre. Unë mendoj që kjo është elementi i rëndësishëm një vepre arti që krijon një interaktivitet dhe i garanton asaj të jetojë, të jetë gjallë, të komunikojë. Pra ta e bën jetësore, e bën, si të themi, të prekshme nga syri publiku. Po më kanë thënë shumë miq, shumë kolegë, të njohur dhe të panjohur që kur kemi dalë nga galeria dhe kemi ecur rrugës, sikur na ndiqte vepra nga pas. Por jo në mënyrë konkrete vepra ime, por ngjarje që ata i kishte në një farë mënyrë përfshirë, i kishte bërë pjesë të veprës. Shiko, e fillon ekspoziten me një karrozë shumë elegante kështu. Kjo është pjesë e familjes, ka qenë pjesë Në fakt, kjo është, ka qenë një cikl, se këtu janë përfshirë pastaj disa nivele të kujtimit tonë që kemi për fëmirin, për familje, etj. Ka qenë një cikl në cilën vizatohet shpesh kjo udhëtimi në miniaturë, se cili nga ne, nga fëmiria, ka transmetuar kështu në formë arketipale objekte. Edhe unë mbaj mend që kemi pas një objekt, një karrocë, dhe mbi atë karrocë ndërtoi fabula e udhëtimit. Ti do të thonë sikur heci me atë. Por tani ka një gjë shumë interesante që kjo fuqia e interpretimit artistik ka që këto personazhe të fëmirisë sime zëvendësohen me fëmijët e mi, pra në një farë mënyre ka një lëvizje në kohë, ka një elokuencë të kohës. Koha është në funksion të veprës artistike. Sa makinë, po. Nuk është ajo koha statike që kemi mësuar në konceptin filozofik, ajo shkak pasojë se si momenti i fundit kjo që ndodh tani, por gjithmonë kjo situatë artistike që ti kthesh në kohë, thret personazhe ose në një farë mënyrë edhe heq personazhe. Realisht jeta e artistit kështu duhet të jetë, domethënë me largime dhe rikthime, domethënë shkon si nuk është si jetë normale një njeriu të zakonshëm, por është një jetë e cila rikthehen me një kujtime, rikthehen impresione, emocione, dhe pikërisht kjo ndihet këtu. Për shembull, nga karrocë ke kalu ke një makinë e bukur nga ato të vjetra të kohës italiane. Është ajo që thash pak më parë. Që është që ajo ka qenë pjesë e familjes. Për pos frymëzimit të madh që un kam pas personalisht për këtë, sepse në këndvështrimin e kujdo për një ekspozitë mund të thuash çdo gjë, ka plot kolegë, njerëz të rëndësishëm që e njohin artin, që e mendojnë ndryshe pikturën, dhe është fare normale kjo gjë. Por ama kam vënë re me shumë kuriozitet që në një pikë bin gjithë dakord, që është një ekspozitë shumë drejt për drejt dhe shumë e sinqertë. Unë mendoj që ky është një element i rëndësishëm, por po ti hysh analizës çdo vepre, aty ka objekte që janë të drejt për drejta dhe të vërteta. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Po pra, ne të pyeta se këto mbajnë për shtypje, këto objekte që janë të, edhe të veçanta dhe edhe shpesh në Bërtelaju gjenden histori që kanë qenë të vërteta, drejt për drejta, natyrisht shtuar këtu dozën e interpretimit që bën çdo krijues pastaj për ti. Kështu që objektet vetvete janë, po ta quajmë kështu, personazhe të rëndësishëm si ndihmëse mirë për të zbuluar një fabul, qoftë të ndodhur gati një shekull përpara. Por jo që domosdoshmërisht janë pjesë e familjes ose pjesë, po ka qenë pjesë e kujtimit, pjesë tashmë çdo familje nga ne gjatë periudhës së historisë ka humbur objekte, por natyrisht kjo çdo sot që ti nuk i rigjallëron nëpërmjet kujtesës tënde dhe i rikthen prapë
në një farë. Është ajo që thonë që artisti i bën mirë që të rikthehet her pas here në. Është një ekspozitë që thash në fillim që i kushtohet shumë kësaj lëvizjes, shëtitjes në kohë. Po në një kohë pa këtë definicion teorik të kohës. Pra në një kohë artistike, në një kohë horizontale, kur ti në të njëjtin moment, nëpërmjet të tashmes, jeton dhe të shkuarën, po jeton dhe të ardhmen. Pra kjo lloj lirie në të shëtiturit, në të prerjes të kohës, ti ke mundësinë që këto fabula, këto histori, ti rishikosh edhe duke u nisur nga e tashmja, ti rishikosh drejt thellësisë së të shkuarës, por pse jo ti shikosh edhe në projeksionin e të ardhmes. Kam vënë re me kujdes që një pjesë e madhe vizitorëve që janë të ri, kanë një interes të jashtëzakonshëm, sepse në një farë mënyrë projektojnë të ardhmen e tyre nëpërmjet këtyre objekteve ose këtyre historive që janë natyrisht kaluara në kohë. Tani doja këtë të dija, ke një merak për shkak të duke nisë këtë punë. E ke që si do përthyhet nga pikpamja konceptuale. Domethënë, kjo ideja jote a do të gjete, domethënë, një si themi një sistem konceptual i cili do ishte i qëndrueshëm estetik. Shiko, Abbas, ti në fillim the bërë një përcaktim që është një art figurativ dhe është shumë interesant kjo. Mjaft që ti referohemi asaj që ndodh sot në skenën botërore të artit, jetojmë në një epokë ku nuk ka më ndonjë lloj paragjykimi për subjektin që ti vendos. Aq më tepër që jetojmë në një epokë që figuracioni ka filluar të ketë në një farë mënyrë një lloj terreni. Sepse siç duket artet formale, ato që ndodhin vitet 50 të shekullit të kaluar, krijuan një lloj izolimi, krijuan një lloj mos komunikimi, dhe si duket njerëzit natyrshëm kanë nevojë për komunikim, kanë nevojë për fabulë, kanë nevojë për ngjarje. Por siç e thash edhe pak më parë që e parë në një kontekst, po ta themi këtu analitik postmodern, janë ngjarje që i gjen shpesh në historinë e artit postmoderne. Mjaft kujtohesh transavanguardën italiane ose gjermane që përgjithsisht figurativitetin e kanë shumë të rëndësishëm, komunikimin e kanë shumë të rëndësishëm. Pamarësisht se vinë natyrisht nga rrënjë estetike të ndryshme, qofse gjermanët janë neoekspresionistë, italianët janë me harmoninë e tyre të njohur neorilindës, po ta themi, por fabula është po e njëjta, komunikim. Por vërtet ka fabul, por që duhet të jemi të sinqert që un kam kuptuar një gjë këto vepra tuaja. Këto kanë dhe simbolik. Do të thënë nuk janë ka një realizëm simbolik, nëse do ta përcaktoja kështu në gjuhën. Ti nënvizon një gjë që është interesante, një kolegu jon që shkruan historian e ka quajtur dhe realizëm magjik. Pra në një farë mënyre është një substancë që të krijon iluzionin që është ajo, por në fakt kur e shikon me kujdes është e gjitha një magji, është e gjitha një fiction, do të thotë është gjithnjë një shpikje artistike. Ky është një element që ka qenë prezent në krijimtarinë time, për të qenë sinqert nuk është se më ka shqetësuar shumë nga pikpamja formale, sepse gjërat rrjedhin. Ti e mendon që kur ke një lëndë, një substancë, ato rrjedhin, shfaqen vetë në telajo. Profesionisti e kupton që edhe ai që ka ndjesi, që ka emocion, e di se si do të rrjedhin vetvetiu gjërat. Kjo, nuk është se kam pas një shqetësim të madh formal. Shqetësimi im i vetëm ka qenë kjo që të jenë të drejtë për drejta, të jenë maksimalisht të vërteta, dhe pastaj e thash nga pikpamja e formës, jetojmë në një epokë ku është e pranueshme çdo gjë. Në momentin që vepra e artit krijon impakt, krijon interaktivitet, e ka kryer funksionin e vet. Por ka plot mënyra të shikuar të një vepra e artit dhe ne jemi të hapur për këtë. Ka plot që e shijojnë në këtë formë. Jo, ne jemi ke ekspozita jote dhe kjo është veçantësia jote, është uniteti jote, është stili jote, është perceptimi jote, është koncepti yt. Dhe këtu ne nuk kemi pse të ndërhyjmë dhe të themë. Secili e bën, unë e kam ke kjo, domethënë që këto figura që vijnë virtuale, erë reale, erë virtuale, erë zhduken, erë vinë, janë pjesë e një, si themi, sistemi tënd që ti ke filluar ta krijosh tashmë në pikturë. Unë, si të thash pak më parë, jam marrë gjatë me pikturën. Edhe një ditë në ato refleksionet që bën se cili nga ne, shtrohet pyetja pse pikturë. Se edhe formimin e ke pas me piktorë, dhe më thonë formimin. Po, edhe miqtë e mi shumë të mirë, pjesa më madhe kanë qenë dhe piktorë, kështu që e kam jetuar. Edhe guri madhe dhe salishja. Kam jetuar me shumë dashuri pikturën. Por është kjo, sepse shumë interesante që edhe duke diskutu me kuratorën, me Najadën, nga njerë arritëm për fundimin që tema mund tishtë edhe kjo pse pikturë. Po. Edhe arrita të kuptoj atë që thash pak mërë para, që piktura ka një fuqi
për mua ka një fuqi më të madhe komunikative dhe ka më shumë mjete për të shprehur, për të treguar. Jo se skulptura si ka këto, po skulptura është më konvencionale, është më shenjësh, më vështirë. Me që e përmendë këtë, edhe kush janë ato elementë që ty duken vërtet më ngacmues për syrin e publikut në pikturës sesa në skulpturë? Po, unë kam vënë re me kujdes që raporti ngjyrave është një element shumë i rëndësishëm për publikun. Publiku ka një marrëdhënie shumë më të afërt me ngjyrën sesa me formën. Mendjeshme, po. Forma është gjithashtu konceptuale, forma është shumë e vështirë. Mjaftot të mendosh që një portret bronzi në skulpturë nuk ekziston në realitet, kupton që këtu që ke vendosur barrierën e parë për të kuptuar. Flas për njerëz që kanë probleme për ta përkthyer këtë gjë, jo për ata që kanë një lloj kualifikimi. Ndërkohë që në pikturë komunikimi është më i menjëhershëm, më i drejtë për drejtë. E dyta pastaj piktura ka edhe këtë, krijon një realitet virtual, krijon shtresime. Ti e punësi që personazhin ta fusësh në kontekst me objekte dhe me subjekte. Nuk e them këtë që pikturat qëndrojnë në një raport objektesh estetike, piktura e ka detyrim si çdo vepër arti që të krijojë ngjarje. Por ama edhe këto e ndihmojnë diskutimin, e bëjnë më të komunikueshëm. Për këtë arsye them që piktura në këtë fazë për treguar këtë histori ishte mediumi më i përshtatshëm për mua, kështu e kam gjykuar. Shiko, ke qenë dilema në këto kur i trajtoje figurat, që fabula, figura, mos të merti që ke një realizëm të skajshëm, dhe më thënë të lodhshëm, mos të lodhe, prandaj edhe u shoh që je shmangur kësaj me zgjuarësi, duke e sfumuar, duke kjo, si që thedi Abaz, është një problem që e kemi të gjithë, po e kemi edhe në skulpturë, të se ka momente që edhe në skulpturë ti bjen në një situatë fare narrative, realiste, nga njerë dhe ilustrative. Për të thënë të drejtën që ky proces më përfshiu aq shumë sa që ky ishte element i fundit. Unë e vija re që fatmirësisht edhe nga shkolla që ne bashkë kemi trashëguar, elementi i vizatimit, një dhe i kompozimit, është element fuqishëm, dhe në një farë mënyre zbritin në plan 2 të këllu e shqecimi. Shqecimi më i madhë ishte që veprat kishin një frym. Vjen një moment e kupton që nuk mjafton teknikalitet, i afsia teknike, madhë nga erë zbret dhe në nivel të dytë, ka plot autor të neorealizmit gjerman që qalojnë, po e themin thojza nga teknikaliteti, po krejnë frym, krejnë vepra arti. Kjo ka qenë shqecimi më i madhë dhe me këtë jam marë më shumë. Realisht një nga vlerët e veprave së artit është pikërisht kjo, të krijojë emocion, krijojë frym, krijojë ngacmim. Ky është thelbi. Se sa ta lexosh ta edhe ta shikosh. Ky është thelbi, mendoj. Kështu që këto të tjera në mënyrë organike bien në plan të dytë, në plan të tretë, por vazhdimisht ti duhet me qenë i hapur, mos me qenë shumë, po të themi kështu, i fiksuar ndaj kësaj, sepse në momentin që ti fikson një problem, ai problem çuditërisht shfaqet. Po sigurisht të ndjekë ajo sepse ndër problemi. Pra ti e identifikon problemin dhe ai natyrisht bëhet kundërshtari jot. Unë kam pasur të tjera probleme dhe në këtë sens mendoj që ka rrjedhur edhe... Si mendojnë që kjo ekspozit tashmë, qëfar, si do jetë pasimi më pas, dhe më thënë, përveç kësaj do kemi piktor, artan Pekinin tjetër, me një ekspozit tjetër? Unë mendoj që si zakonisht nuk bëj plane shumë afatgjata, ngelem shumë i apasionuar pas formës, si kurse dhe pas ngjyrës, nuk është se kam një preferencë veçantë. Jam i vëmendshëm ndaj asaj, ndaj subjektit, dhe subjekti në një farë mënyrë përcakton që do të jetë pikturë ose do të jetë skulpturë. Personalisht, për të qenë i sinqertë, ndjej që është një fazë që kam thënë diçka në pikturë, personalisht mendoj që kam thënë, pastaj ka edhe njerëz që e vlerësojnë edhe ndryshe. Dhe mendoj që do të ketë një rikthim në skulpturë, po gjithmonë piktura do të jetë ajo ndjekësja e heshtur e të gjithë krijimtarisë. Sigurisht që do jetë edhe një stimul edhe kjo ekspozitë, është një impuls shumë i mirë për kjo ekspozitë, për post tjerave, duke nisur edhe nga opinionet e kolegëve edhe tuaj personalisht, kjo ekspozitë në një farë mënyrë e identifikoi që disponojmë instrumentet për të shprehur dhe në pikturë. Pastaj se sa do të jetë impenjativ ose në rol të parë ose në rol të dytë, pastaj këtë le t'ia lëm kohës. Shiko, kjo është edhe historike, shumë skulptorë të famshëm kanë bërë piktura gjithashtu të famshme. Absolutisht. Michelangelo. Nga përvoja ime kam parë të tjerë, pastaj kanë skulptorë të tjerë zakonisht. Gjithë kanë nga Michelangelo duke ardhur tek Rodeni edhe pse jo te Marino Marini që ka një performancë piktorike të jashtëzakonshme.
Kështu që me që hapët këtë temë, mendoj që ja vlen edhe të konsumohet ideja që jetojmë në një periudhë që nuk ka ndarje me djumësht, mjaftë të shpresh. Ja, nuk janë më të... Po të kesh këtë impact. Nuk ka gjenit, nuk janë më artisi është... Po të kesh komunikimin e ke realizu misionin që ke. Pasaj me djumin, fatmirësisht kemi ndorë shumë me djumët tashmë. Fotografia, piktura, skulptura, tjera, tjera, dhe kjo pasaj ngellet preferencën se cilit nga ne. Tani, ju jeni dhe dekan, unë do doja të ndaj edhe disa ide tjera, por kohë e ikën, emisioni ka limitet e veta, sepse kemi disa rubrika për të bërë, do marim dhe intervjize kolegë tuaj për opinionin. Unë isha shumë i lumtur që ndava këto ide me ju, sigurisht analizën time për ekspozitën do them edhe më tutje, duke pas parasysh këto që ndam bashkë idetë. Unë të falenderoj dhe të uroj suksese, ishte një ekspozit vërtet dhe një emocion që unë krijova, që unë kontraktova me këto vepra, si vepra të cilet ishin shumë të thjeshta, shumë e krijojnë një ide dhe të sillnin një moment në syrin tonë, në vëmendjen tonë, në ndjesinë tonë, në shpirtin tonë. Por ajo që edhe që unë ju thash pak më parë, që kolegët e gjithë janë shprehur shumë pozitivisht, kjo tregon që fakti që aprovojnë të gjithë do të thotë që janë rrugë të mbarë dhe unë të uroj suksese. Faleminderit. Faleminderit. Kjo ishte intervista me Altan Peqinin. Jemi zhvendosur në një tjetër sallë të Galerisë FAB, ku kemi të pranishëm edhe një tjetër personazh për bisedën që do të zhvillojmë tani, për të mësuar pak më tepër për opinionet e tij mbi ekspozitën, por edhe për mënyrën se si mund të bëhemi ne si shikues pjesë e përjetimeve të artistit Artan Peqini në këtë ekspozit. Genc Mulliqi është i pranishëm në këtë emision të sotëm për të na treguar pak për opinionin e tij. Si ka ardhur ekspozita për te kohës në gjykimin tuaj dhe në shikimin tuaj gjatë këtyre ditëve që ka qenë hapur në Galerinë FAB? Ju falenderoj për intervistën dhe jam shumë i gëzuar që të them dy fjalë për kolegun, njëkohësisht artistin Artan Peqini. Nëse do të shprehesha figurativisht, kjo ekspozitë është një lloj hymni për nostalgjinë si koncept, sepse bazohet në, si thua, në kujtime, forma e cila gjithashtu është shumë e rafinuar në lloin e vet, por prap është në shërbim të kësaj nostalgjie individuale, po që e kalon atë cakun personal dhe është, si thua, një përjetime të cilat ne të gjithë të ngjashme kemi në jetën tonë dhe është në një farë mënyrë një shprehje e asaj situate të cilët shumë njerëz të cilët kanë, do të thënë, një pjesë të prindërve jo më në këtë jetë apo situata familjare, të gjitha këto janë, do të thënë, që përsëriten pak a shumë të gjithë. Kjo është një ekspozitë mbi komunikimin, komunikimin midis brezave, komunikimin midis të vërtetës dhe ëndrrës, sepse shumë nga këto imazhe që shikojmë janë rrëfime shpesh të nënës të artistit dhe shpesh janë rrëfime të cilat kalojnë vajzave të tij dhe e gjithë ky komunikim, gjithë kjo situatë krijon një harmoni për sa i përket dhe një ngrohtësi e cila mungon në ekspozitat tona. Tashmë në Artin Bashkëkohor ka një tendencë për të pasur diçka efektive, është pak a shumë situata e TikTokut. Jetojmë në epokën e TikTokut ku e rëndësishme është të bësh përshtypje dhe nuk ka rëndësi se si ose me sa. Kjo është në një drejtim krejt tjetër, një drejtim që duket sikur është i ezauruar, por në fakt nuk është e tillë, sepse ka një kërkesë gjithmonë rritje të përsa i përket asaj se si ndihemi. Dhe kjo ka të bëjë më shumë me ndjenjet, me ndjenjen personale, me marrëdhënien. Edhe nuk është thjesht marrëdhënie midis në një familje, por marrëdhënie me kohën, marrëdhënie me epokën dhe njëkohësisht edhe me vetveten. Përveç se janë pjesë e madhe e përjetimeve të artistit, sa arrim ne që duke i parë, duke u vendosur përballë këtyre tablove, ti bëjmë këto imazhe edhe pjesë të përjetimeve tona, ti lidhim ato me përditshmërinë tona, apo dhe me kujtimet tona, edhe me imagjinatën, duke qenë se artisti edhe ka treguar pak që këtu ka edhe personazhe që i përkasin imagjinatës, po edhe jetës së tij reale dhe personazhe që e kanë rrethuar në vite dhe etapa të ndryshme të jetës së tij. A mundemi ne të lidhim përditshmërinë tonë dhe përjetimet tona me këto vepra? Po përjetimet janë personale, domethënë çdo njeri diçka që shef, qoftë në një ekspozitë, e përjeton në mënyrën e vet. Por sigurisht vim nga një familje, nga një mjedis familjar dhe ka asociacione që lidhen
që do të thënë ngushësisht me situatën e kësaj ekspozite. Por unë mendoj që në fund fare kjo është ajo që mbetet pas gjithë punëve të përditshme, mbetet pikrisht ajo jeta personale me kujtimet, me nostalgjinë dhe pikrisht me ato me familjen, me punën e përditshme, matan një ngjarje të çfarë doshme që mund ta marrim në internet. Kjo ekspozitë titullohet Përtej kohës dhe artisti ka treguar që dëshiron ta konceptoj kohën si një fenomen i cili ndoshta nuk na tregon gjithmonë se çfarë duhet bëjmë, apo si një fenomen i cili ka, por jo gjithmonë e ka një rol në jetën tonë. Në gjykimin tuaj, nga gjithë mënyra se si e keni vëzhguar ekspozitën, cili është roli i kohës në konceptin e saj? Po, sigurisht është ai elementi i ëndrrës, është ajo përzierja e kohëve, domethënë është një ai raporti midis të tashmes dhe të kalurës, që është evident në këtë ekspozitë dhe që i përshtatet edhe kjo formë, kjo mënyrë të shprehuri për artistin, pikrisht ka një liri në këtë pikë, një mungesë përpjekje për të bërë efekt, por për ta dhënë atë ashtu si vjen, në mënyrë të sinqertë. Mendoj që është shumë e arritur një gjë e tillë, edhe është nga ato ekspozita të cilat ndoshta në shikim të parë, duke qenë se më mësuar me gjëra shumë më efektive, më me efekt, në shikim të parë ndoshta nuk është ka të tërheqjen, por ama po të rish pak më gjatë pastaj kupton. E kupton që ke të bësh me diçka të thellë, me diçka që ka të bëjë me vlerën, me diçka që ka të bëjë me një kërkesë e cila vjen në rastin e artistit thjesht për ndjenjave të tij personale dhe forma, mënyra se si janë të kompozuara këto punime është gjithmonë e mbarur prej pikrisht realizacioneve, pra është e çlirët, nuk është se është ajo që dominon, por është pikrisht ajo që nënshtrohet pikrisht se nostalgjie këtij kësaj ëndre dhe kësaj situate. Mënyra se si janë të paraqitura këto vepra na duket apo na vjen pak edhe si sekuenca të një filmi, le të themi. Mendoni që kjo e bën më të lehtë për ne të kuptojmë ato përjetime të artistit që ka dashur ti shpalosë edhe në tablot e tij? Ato janë në vërtetë si fragmente jete, janë si fragmente dokumentimi jetës. Në një farë mënyrë lidhen në mënyrë indirekte edhe me filmin, si thua, sepse kanë pasazhe të tjera që janë figurative. Megjithëse është një figurativitet që përzihet me simbolizëm, është shumë personal, kjo është që e bën atë të dallueshëm. Megjithëse mund të ketë, domethënë ka pikturë figurative edhe sot e sa ditë edhe në traditën e artit, por në rastin e kësaj ekspozite kemi një pikturë figurative personale, dhe kjo gjë më mirë dhe më e madhe që mund t'i japë një artist publikut. Përveç miqësive tuaja, në aspektin artistik, ajo çfarë ju lidh, le të themi, apo është e ngjashme midis jush dhe artistit Artan Peçini, është fakti që jeni skulptor, që në fakt edhe pikturoni apo eksperimentoni me teknika të tjera. Mund na tregoni ju pak për këtë kalimin, le të themi, apo edhe për eksperimentin që mund të bëjë një artist? Se ku e gjen veten më mirë, apo ku e tregon më mirë përmbajtjen, apo atë përjetim që kërkon të shpalos me veprën e tij? Diku te skulptura apo te piktura arrin më mirë të bëj narrativën dhe tregimin e gjithë përmbajtjes dhe konceptit? Kryesi duhet të jetë i hapur ndaj mjeteve, mënyrave të ndryshme, mediumeve të ndryshme, dhe nuk ka asgjë të keqe të provojë çdo gjë, film, pikturë, skulpturë. Dhe këtë e them dhe miqve piktorë, dhe këtë fakt kam dhe miq piktorë që merren me skulpturë. Edhe unë jam marrë vetë me pikturë, jam marrë me fotografi, do më thënë nuk kam pasur, Artani vetë është marrë, përveç që është marrë edhe me video, për shembull, vite për para ka propozuar 2-3 projekte me video. Do më thënë, unë nuk e shof as pak as penges edhe as problematike që pse një artist i cili është diplomuar në X apo në filan, do më thënë, disiplin, tani merret me të tjerat. E rëndësishme është që ai ka të thotë dhe e thotë mirë në ato disiplinat e tjera, pastaj të tjerat nuk kanë rëndësi. Mendoni që është më vështirë nëpërmjet skulpturës apo pikturës të tregojmë atë që të tregoj artisti atë që kërkon të shpalosë? Nuk ka receta. Domethënë është kur thua skulpturë flitet për një diapozon shumë të gjerë të artit tridimensional. Kur thua pikturë përsëri njëjtë gjë, domethënë nuk ka receta si të ndihet ai artist, ai individ. Me atë medium letë eci. Është e vështirë. Nuk mund të them se është më e vështirë kjo se sa ajo ose më e lehtë kjo nga ajo. Është e vështirë që ti krijoj artisti vetë raportet midis mediumeve të ndryshme apo është thjesht çështje e momentit? Në një moment të shkojmë me intuitën. Domethënë si ndihet, si ndihet i sigurt,
nëse atë çka do të thonë është më mirë ta thot në këtë medium apo në tjetrin. Do të thonë këto përjetime personale që përgjigjet janë individuale, do të thonë nuk mund të japësh receta për dikë që kshu është më mirë apo është më keq. Pra nuk është diçka që mund të qëndrojë le të themi me një formulë të caktuar. Kjo është mbase ajo e veçanta e artit dhe artistëve. Të paktën sot e kemi këtë lirë, dikur po them para 150 vjetësh, në qoftë se dikush merrem me këtu, merrem me pikturë. Sigurisht mund të merret edhe me skulpturë, por ishte si dytësore, sidomos kur ishte, do të thonë në përgjithësi kanë qenë ka pasur në artista ditë shumë artistë janë marrë me të gjitha. Nuk është se ka munguar në një gjë tjetër, kanë eksperimentuar. Një nga rastet tipike është ai Leonardo, që është marrë shumë me shkencë. Përveç se ka promovuar shumë teknika, pikturë, skulpturë, ja po kryesisht shpesh dhe ato kanë qenë në shërbim të shkencës, ai është një shkencëtar, artist, si më thënë. Kështu që nuk ka receta në këtë punë. Si mik i tij, por edhe si artist, tashmë që ekspozita e artistit Artan Peçini është duke u mbyllur në ditët e saj të fundit, cili do të ishte mesazhi që unë besoj ju ja keni thënë atij në momentin që e keni parë ekspozitën, por pse jo ta kemi edhe për emisionin e sotëm, ndoshta një mendim i juaj i cili mund të ishte shumë origjinal edhe në komunikimin tuaj të përditshëm me të. Gjëja e parë që kam thënë është ekspozo më shpesh. Është e nevojshme që të ekspozo më shpesh, këtë kam thënë. Kjo është shumë e rëndësishme. Ju falenderoj shumë për këto opinione tuaja dhe për këto fjalë shumë të rëndësishme. Doja që analizën e sotme ta filloja ndryshe. Ta filloja ndryshe sepse ndryshe është kjo ekspozitë. Dhe më kujtua tek pozgjidhja se si mundet ta filloja analizën e sotme, më kujtua një shprehje e Picassos kur braktisi artin që kishte e shpikur vet, pra artin modern, artin i cili bëri epokën e tij dhe duke krijuar gjithë zallamajin e kohës dhe pa pritmën se braktisi duke u marrë me periudhën blu të veten, u tha që pse bëre pikrisht këtë gjë. Dhe Picasso, si një artist i përmasje të mëdha, tha, po bota, njerëzit, syri, publiku, do subjekt, do dramë. Dhe pikrisht kjo është ajo që pash tek ekspozita e Artan Peçinit, i cili në formimin e vetë, si një personalitet në strukturën shqiptare, pra, për them personalitet ka krijuar një sër veprash të mëdha monumentale, por edhe në keramik, vepra të cilat janë tashmë në disa nga qytetet e Shqipërisë, në strukturën e madhe monumentale, pa pritmës, si edhe një ekspozitë e cila godet me emocion, me frymëzim, me ndjesi dhe çfarë është? Është një ekspozitë thjesht në pamje, me subjekt, por që ka në bazamentin e vet, ka një filozofi e cila udhëhiqet tani, që është vetvetja, familja e tij, kujtimet. Është një lloj ditari, një ditari mbajtur me ngjyrë, me pikturë. E tha dhe në intervistën me mua, që unë para përqeva të futëm në pikturë sepse besoja që duke marrë këto mundësi, këto ndjesi, këto frymëzime, këto histori të familjes time, e cila për jo vërtetës është një familje shumë e madhe, pikrisht, nisu nga kjo, tani rikthen në kujtesën e vetë historinë e kësaj familje. Tashmë jo e shkruar, jo në editar, si shkrimtar, por si një njeri i cili di të operoj me subjektin, me ndodhin, me motivin, me ngjarjen, duke e kthyer atë në një moment interesant, jo të drejtë për drejtë, sepse ne diskutuam dhe diskutohet sot problemi i subjektit, që mund ta çojë veprën më një herë në një kriz identitare që do të thotë ajo të bëj një tregim, ta tregoj ngjarjen, ta fokusoj ngjarjen dhe ta bëj letrare, pra ta tregoj si themi kohë pas kohë,
por tani zgjodhi tjetër. Zgjodhi një gjë që duke ruajtur subjektin, duke ruajtur figurat, duke ruajtur marrëdhëniet e tyre, duke i sfumuar ato, pra duke mos i konkretizuar dhe duke tentuar që pavarësisht se kishte personazhe të cilat ishin të identifikuara, ai zgjodhi të marrë më shumë pikërisht atë moment të parë, atë emocion të pacënuar nga asnjë lloj ndjesie e cila ta formonte si një vepra arti i një tregimi, një realizmi banal. Përkundërzi, e rikthen këtë gjë, këtë subjekt në një analizë filozofike konceptuale, duke përdorur simbolin, duke përdorur elementë të cilat janë nostalgjik, e vetëm figurë që është e ngjashme me të vërtetën, është nëna e tij, ku është, si themi, stërmullari ose bazamenti ku ai ndërtoi gjithë strukturën e kësaj ekspozite. Të gjithë ato udhëtimet e tij, kujtimet e tij me nënën, me qytetin e Durrësit të pra të nënës, por edhe me Tiranën, edhe me shtëpinë e re, edhe me shtëpinë e vjetër, me ato të cilat ai ka ndarë, si themi, mendimet e tij, ka ndarë kujtimet e tij, dhe sigurisht që e fillon me një karrocë në hyrje të ekspozitës për të kaluar tek një makinë e vjetër që është ka qenë pronë e familjes, e gjithë familja bashkë në një takim ku sigurisht që kanë qenë pjestarët e familjes, të cilët ishin në ditët e fundit që u ndanë me nënën e tij pasi u nda nga jeta. Dhe sigurisht që është momenti ku ai këto njerëz të vitë mund të identifikonte, por ajo do të krijonte një stresim tjetër, një pamundësi që njerëzit që vinë në këtë ekspozitë mos shihnin më vetveten, mos shihnin më një raport emocional dhe frymëzues me subjektet që ka kjo ekspozitë, por të shihnin të identifikuar një familje. E shmangu këtë me shumë zjuarësi, sepse tani goditi me të pare në ekspozitë në pikturë, sigurisht që nëse do të shohim vepër pas vepër të ti, duke pasur subjekte të tilla që të bën përshqipje për shembull dhe një kokë lope e madhe në plan të parë dhe pasaj një pallat i ri, pra një, si themi, një vila re, që gjithkush nga ne mendon çfarë do të thotë me këtë. Pra, krijon një impakt, krijon një simbolik të fortë e cila na fut ne në mendim. Dhe në të gjithë këto vepra, në shumë prej tyre, secila nga këto godet me ato sistemet e tij, të kujtimit të tij, të elementëve që ai ka sjell, duke i bashkuar bashkë, duke ju shmangur një realizmi i cili e dëmton veprën e artit, përkundërzi, ai e bën një pikturë krejtësisht të thjeshtë, krejtësisht dominante ndaj figurës të atyre që kontraktojnë me të, pra nëse ne kontraktojnë me të, ato na dominojnë, sepse na thithin brenda brendtisë të tyre, duke na kujtuar, edhe kur largohemi prej saj, duke na kujtuar që ajo është aty, ai kujtimi jon është aty. Është i ndryshëm nga secili nga ne, por është i kujtim që ne duhet ta mbajmë, duhet ta marrim me vete. Pra, këtu është një ajo që unë e shoh që ka një përtej gjithë gjërave, shoh që është një nga vlerat më bazale të kësaj ekspozite. Pra, një pikturë thjesht, një pikturë e cila është e vërtetë. Gjë që cila sigurisht kur promonda Picasso, solla pikërisht këtë gjë që ne kemi nevojë për dramë. Kemi nevojë për jetën tonë. Ashtu që kemi nevojë edhe për drama sociale, drama e shoqërisë, drama urbane, kemi nevojë edhe për dramën tonë, për kujdesin tonë, për shpirtin tonë, për ndjesin tonë, për kujtimet tonë. Secili nga ne ka kujtimet, edhe ju, që dëgjoni emisionin Art dhe Art, që shihni emisionin Art dhe Art, keni kujtimet tuaj, keni raportet tuaja me të kaluar, me të tashmë, dhe me të ardhmen, perspektivën e mendimit tuaj. Si do jetë ardhmja e fëmijëve,
si është, si kanë qenë prindët tuaj, mendoni pikërisht dhe kjo ekspozitë e bën këtë gjë. Ju prek pikërisht atë gjë që është universale tek njeriu. Ndjesia, përkupimi, kujtimi, jeta me gjithë formacionet e veta, me gjithë sistemet e veta, me gjithë të mira dhe të këqija që kemi ne në jetën tonë. Dhe pikërisht këtë shohim. Tani, si një djalë që ka një lidhje me Durrësin, sigurisht që e formon kujtesën e vet e fillon nga Durrësi, nga deti, nga ujti, pra nga rrjedha e ujit si rrjedha e një si themi sistemi të jetës që e hecën, ujti nuk është gjë tjetër përse rrjedhje e kujtimeve, rrjedhje e jetës ku papritmës dalin figurat, fëmijët e tij, nëna e tij, groja e tij, të afërmit e tij dhe pastaj shkojnë në sisteme të tjera, në ato që të kaluarën dhe të ardhmen. Pra, të gjitha këto përbëjnë një themi një subjekt bazal ku tani mbështetet fort në kujtimet e tij, duke tentuar të mos bëjë një pikturë e cila shpeshherë ta dominojë dhe ta impresionojë nga pikpamja e interesit të shpejtë. Përkundërzi, nëse do ta shohim, këto vepra janë bërë me një shpejtësi të rrëfeshme. Pse? Sepse është një teori e tërë që nëse ti mendon thellë, mendon shumë për një vepër arti, dhe kjo është një teori e artistëve kinezë që para se të realizojnë një vepër arti, padyshim, ata rrinë e mendojnë se si do ta realizojnë atë subjekt që ai kanë në mendje. Dhe papritmas, në momentin që kërcet ajo, si themi, momenti i arritjes të finishit, ai fillon e realizon. Kjo ka ndodhur me, besoj që ka ndodhur me tani. E ka vrarë mendur, e ka vrarë dhe në momentin që ai e ka nisur këtë gjë, vepër pas vepër pas ai ka shkuar dhe është tërhequr ndaj kësaj që mendoj që është një nga vlerat e padiskutueshme të kësaj ekspozite. Larmia që ka bërë. Dhe brenda kësaj larmie, ne çfarë shohim? Shohim që thjesia e vërteta, artikulimi i kësaj kujtese në një vizion i cili shkon paralel me syrin, pra rikthen krijimin nga mendja tek realizimi dhe duke e goditur fort si një moment i cili e bën artistin të thras në ndërgjegjen e tij gjithçka që ai ka menduar. Dhe penelata, peneli, gjithçka ecën dhe nuk ndalon. Është momenti më i bukur për artistin, kur ai fillon të realizojë njëra pas tjetrës. Me lodhje fizike, por me shpirt të lirë, të lehtë, të frymëzuar dhe të inspiruar. Pra, kjo është një vepër e cila vërtet mund ka bërë përshtypje të veçantë. Se unë nuk shoh këtu trajtime të sarolluara të ngjyrave, të kromatizmit, të teorive të ngjyrës, të raporteve, të harmonisë. Mund kemi edhe disharmoni, mund kemi edhe diferenca ngjyrash, por të përmbajtura dhe në tone të shuar. Pra, në tone të cilat ato jo pa qëllim janë bërë të tjera. Dhe unë pola dhe me artistin dhe pikërisht ndanim këtë ide, që nëse do të marrte tone të forta, sigurisht nuk do merrte këtë karakter të asaj që ne e quajmë iluzioni, të asaj të mendjes, të asaj që e tërheq syrin drejt asaj që ai do të realizojë. Pra, duke na dhënë ne një subjekt i cili është i lezueshëm nga ne. Përkundërzi, ne nuk e lexojmë dot subjektin e tij, se ka simbolik. Ne e shohim, e perceptojmë, por nuk e shohim si një tërsi. Sepse ai ka përdorur me një profesionalizëm të lartë, një ndjesi artistike e cila është pjesë
evokacionit të ti piktoral në këtë rast, që ne japi aj sa duhet, ne tregoj aj sa duhet, tjetra mbetet për ta marrë ne dhe për ta analizuar ne. Dhe kjo është vepra e mirë e artit. Dhe kjo është arti i cili ndërtohet mbi një sistem shpirtëror, mbi një ndjesi të brëndshme, mbi një profesionalizëm, mbi një koncept të qartë, ashtu si thotë dhe kuratoria, që kjo është një ditar i jetës së tanit, e cila patjetër dhe padyshim bën një vlerë të parë në pikturën e Artan Pekinit. Sigurisht që duke u ndalur në këto aspekte që unë fola në këtë analizë të sotme, unë mund të flas përsëri për vlerat e tij dhe jo pa qëllim nuk u ndava në nga një vepër në tjetrën, por e analizova këtë në tërsinë e vet, sepse doja të kuptonit një gjë kryesore. Por çdo që ka prekur dramën njerëzore, çdo artist që ka hyrë brendësi të dramës, pavarësisht se ka krijuar atë me profesionalizëm të lartë, me një ndjesi të jashtëzakonshme, me një mjeshtëri përsëri mbetet i admiruar. Ashtu sikur ende në rastin konkret me artin e Tan Pekinit ne kuptojmë me thellësinë e tij, me atë të vërtetë të tij, që jeta është kjo. Në dha një dramë e cila është dramë e kujtimit të tij. Dhe ky është sigurisht një artist që a do të bëjë një ekspozit tjetër të tillë që të na preki kaq thellësisht në ndjesinë tonë e cila përbën thelbin e artit në përgjithësi të artit sot. Kjo ishte analiza për sot. Bardezi, por në dorën e artistit është që ta paraqes atë në tablot e tij me ngjyra, të paraqes tregimet, kujtimet apo personazhet që i përkasin të shkuarës, ti paraqes ato përtej kohës. Ky ishte emisioni Art Dart për sonte.